Tirana është ndoshta nga vendet e pakta në Europë ku nuk tregohet kujdes fare, po hiç fare për jashtëqitjet e kafshëve. Ne jemi këtu në rrugën e Kosovarëve dhe siç e shikoni, i gjithë trotuari është mbushur plot, nga fillimi deri në fund. Askush nuk thot se çfarë duhet të ndodhë me këto. Si duhet të reagoj bashkia? Çfarë vendimesh duhet të merren? Çfarë ndëshkimesh duhet të kenë për qytetarët që vërtet kanë kryer aktin human të mbajtjes së një kafshe, por nuk janë fare të kujdesshëm që t'i përgjigjen atyre. Pra, kur kafsha ndot, jashtëqit, ata duhet që ta mbledhin, ta pastrojnë. Kjo jo vetëm ruan ambientin, por ruan dhe shëndetin e qytetarëve të tjerë që kalojnë përmes kësaj rruge, por jo vetëm. Pra, të mbash një kafsh në shtëpi, macë, qen, etjera etjera, është jo vetëm një akt human, por është një përgjegjësi qytetare. Pra, të gjithë duhet të mendojnë për shëndetin e kafshëve, por dhe për shëndetin e komunitetit. Kjo është një situatë skandaloze, ku bashkimi nuk duhet ta zgjumë. Ky është një problem që duhet zgjidhur një orë e më parë. Si duhet zgjidhur? Modele ka plot. Shtetet e tjera në Europë kanë ndëshkime, sankcione, gjoba për qytetarët e papërgjeshëm. Kjo situatë e rrugës kosovare është në çdo orë të ditës. Nëse je i pavëmendshëm, të pislëk që ndodhet në rrugë, ti mund ta shkelësh, ta çosh edhe brenda në shtëpinë tënde. Ndjekim dhe pak momente, pa mirë, pa koment, të shikoni se çfarë situatë skandaloze është këtu. Qytetarët, përpara se të kenë nevojë për kulla dhe ambiente moderne, pikë së pari, duhet jenë të sigur për shëndetin dhe jetën e tyre. Është ora 7 e mëngjesit, qentë nuk kanë dalë akoma, mendoni se çka do të ndodhë në këtë rrugë, kur kafshët të kenë filluar të dalin shëtitje nga pronarët e tyre.